Do të sjellim vëmendjen tani tek shëndeti mendor dhe në fakt se Marsi Leqereti, gazetarja 7+5, do të sjellë një intervistë shumë interesante dhe një në fakt do ta quaj demonstrim real se ç'do të thotë që ti të testosh dikë, nëse ka apo jo kufi personal. Çfarë është kjo? Është një ushtrim që do ta zbulojmë dhe do ta praktikojmë edhe në studio, besoj pasi ta ndjekim, mos ta zbulojmë për publikun, por që duhet ta ndiqni, mund ta provoni në shtëpinë tuaj dhe psikologja Aliona Jonuzi ka bërë më të mirën e saj që ne ta kemi të thjesht dhe praktike mënyrën për të nëse kemi apo jo kufi personal. Ndjekim intervistën. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, do flasim ditën e sotme për kufirin personal dhe këtu jemi me psikologen Aliona Jonuzi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit juve që erdhët këtu mëngjes me ne. Kufiri personal ka qenë edhe është një temë shumë e rëndësishme, cila tashmë bën 8 vite që jam këtu në Shqipëri dhe gjithmonë e kam përmendur shpeshherë, sepse është diçka vërtet që duhet mësuar që në fëmijëri të hershme, se çfarë është, si është, si zbatohet, si respektohet. Në fakt, je ndër të paktat, por më thënë e vetmja psikologe në Shqipëri që e ke ngritur si temë, por sa e rëndësishme është që ta mësojmë që në fëmijëri dhe ta kemi në vazhdimësi të jetës. Unë do thashë që është një nga pjesët më të rëndësishme, sepse fal kufirit personal, në arritjet edhe pjesë e vetbesimit, kemi një vetbesim se ti di që ku është ajo pjesë e kufirit tënd, dhe normalisht janë mundësit të vogla që të prekesh edhe nga një ankth nesër pas nesër, sepse një person me kufi personal të dobët dhe një person me vetbesim të ullët është më i afërt për të prekur nga një ankth. Si mund ta kuptojmë nëse kemi një kufi personal të fort apo dhe të dobët, që nuk e kemi apo e kemi? Tani, zakonisht, do më thëmë, si fillim të doja të thonim se çfarë është kjo kufiri personal, sepse jo të gjithë e kuptojnë se çfarë është, nuk është vetëm pjesa fizike që është trupi ynë, po është edhe koha jonë, mendimet tona, çdo gjë çfarë na përket neve, jo vetëm rrobat, por edhe dhoma, hapësira, shtëpia, çdo gjë, lapsi, çanta, mendimi, vlerësimi që ke ti për veten, edhe për të tjerët. Tani, si ta kuptojmë, është shumë e thjesht me një tek thjesht pyetje unë jam bëj personave që sa të vështirë ke të thuash jo. Në qoftë se ti je nga ata persona që për shembull mund ta ndrojtësh veten, ta ndrydhësh veten për t'ia plotësuar dëshirën ose kërkesën atij tjetrit, atëherë bëhet fjalë për një kufi personal, base jo shumë të ulët, por të dobët. Persona që për shembull shkojnë gjatë gjithkohës ajt si do bëj për hatrin e X-it. Po ti nuk mund ta bësh gjithmonë për hatrin e Y-it. Domethënë gjatë gjithkohës të përshtatesh me të tjerët është e pamundur, sepse vjen një moment që trupi yt do fillojë të kërkojë ndihmë në forma të ndryshme psikosomatike, që ka diçka që nuk shkon, që ti po lëndon veten me këtë, ka përdijen me pjesën e emocioneve që je duke bllokuar në momentin që ti je më shumë i fokusuar tek të tjerët, normalisht që trupi do reagojë në forma të ndryshme. Ekziston dhe një ushtrim fizik, thatë juve, por si mund ta kuptojmë, si mund t'ua demonstrojmë personave tanë të afërt, apo dhe vetes ta kuptojmë dhe vetën tonë se si e kemi kufirin personal? Po, është një ushtrim shumë i thjesht, unë e përdor në disa trajnime që mund ta bëjmë edhe ne këtu, duke do i thjesht atëherë do i mbyllësh sy se s'kemi me çfarë të mbyllim syt. Atëherë unë jam shëmbulli. Do ti je shëmbull, ti eksperimenti. Okej. Okay. Do i mbyllësh syt, unë do largohem disa metra. Dhe në momentin që ti t'jesh gati, do më japësh një shenjë, mund të thuar start, dhe unë do bëj disa hapa drejt teje. Në momentin që ti do ndihesh jo rahat, do më thuash stop. Stop, okay. Them të fillojmë. Stop, stop. Stop, stop. Shumë mirë. Kjo do thotë që për shembull ti e ke një kufir tëndin personal kogja të mirë të formuar, sepse ne pavarësisht që nuk jemi shumë të njohur, por njihemi dhe ti më lejove të hy tek hapësira jote personale, jote hapësira intime, që do ishte nëse ti do më lejoje të vinja fare tek rrethi jot intim, që është sa është pak a shumë një hapësire e kësaj. Domethënë, në bazë të personave të ndryshëm, ne kuptojmë dhe deri në çfarë hapësire i lejojmë në jetën tonë apo jo. Kështu duhet ishte, por nuk është. Ndodh shpeshherë që personat e lejojnë që ti t'i afrohesh, më ka ndodhur gjatë trajnimeve që jam afruar shumë afër dhe personi thoshte jo, jam okay. Ose ka ndjera sikletin thjesht është tërhequr mrapa, e ka duruar, po thjesht okay, sepse është Aliona dhe dimi, ose kemi bërë në forma të ndryshme që nuk e dini se kush person po afrohet dhe e ka lejuar. Okay, thjesht e kam lejuar sepse edhe ka dhënë një justifikim. Do të thënë këto justifikimet janë pikërisht ato që nuk duhet ndodhin. Në momentin që ti ndihesh keq,
duhet reagosh. Në këto 8 vite sa ke qenë ti në Shqipëri, si ka qenë kufiri ose sa e njihnin kufirin personal dhe sa ka filluar të mësojnë njerëzit për kufirin personal? Vitet i para kur kam ardhur këtu, ka qenë një problematikë shumë e madhe që binte, në fakt mua më binte shumë në sy, sidomos me pjesën e fëmijëve, se unë kisha djalin të vogël, domethënë Lelinda djalin këtu. Dhe momenti që vinin dhe mund ta hapnin karrocën, mund të shikonin fëmijën pa të pyetur. Biles dje, konkretisht dje, po diskutoja me një mikeshën time që kishte vizituar Anglinë dhe thoshte atje edhe qenin për ta prekur duhet marrësh leje. E jo më fëmijën. Domethënë është ajo pjesa që kurse këtu jo pull pak teta, domethënë direkt jo pull pak teta, po vjen edhe puthe, hajt sepse është fëmijë dhe nuk kupton. Domethënë është kjo pjesa. Kurse tani sikur disa persona, normalisht jo të gjithë, prap kemi shumë punë për të bërë, por një komunitet i vogël sikur po reflekton se çfarë që janë nga ky kufiri personal dhe pse po ndodhin gjitha këto situata për shkak me dhunë, me përdhunime, janë gjitha fal kufiri personal të dobët. A mund të themi që ndryshon kufiri personal ose si e perceptojmë kufirin personal midis çunave dhe gocave, por edhe grup moshave? Tani, unë do thoja që është diçka që duhet mësuar që në fëmijëri që ne të arrim në një adoleshencë dhe mos kemi problematika të tilla sikur sa po përmenda. Normalisht, mirë do ishte që të gjithë kemi një kufir normal që e dim që hapësira jon intime, që është kjo se që sa po folim bashkë, ne lejojmë të hynë personat e afërmt, do të thënë burri, nusja, fëmijët, ndonjë shok ose shoqë që ke më të ngushtë, domethënë ti e afron dhe kur flet je më afër me atë fizikisht. Hapësira që jemi ne të dyja është ajo hapësira personale, që për shembull ne njihemi, por nuk jemi super për shembull mikesha që të lejojmë njëra tjetrën, domethënë më lart është hapësira sociale, që janë personat për shembull që mund t'i takojmë, që mund të jenë komshinjtë, që i njeh edhe mund të mos i njohësh. Dhe hapësira pastaj e tjetra shoqërore, domethënë që është hapësira që tani jemi duke parë personat që janë duke ecur, që janë shumë larg nesh. Në momentin që ne ja shpjegojmë edhe fëmijës që këtu për të përqafuar, për të puthur, për të prekur, sidomos dhe në zonat intime, ti lejon vetëm 1 2 3 4 5 domethënë persona. Për shembull për të larë, unë gjithmonë i them mamave të fëmijëve që përcaktojeni që pjesa që mami prek kur të ndron, kur të lan deri në një moshë caktuar mund të lejohet të preket vetëm nga mami, nga askush tjetër. Sepse nëse vjen gjyshja, hajtë të puth këtë, hajtë të bëj këtë, hajtë bëj atë, pavarësisht që është gjyshe, pavarësisht që gjyshri ndonjëherë më shofin me atë pjesën që, "Oh, po kjo kush e do më të mirën?" Okej, është shumë dakord që ti do të mirën. Por duke ja lejuar ti si një person pak më jashtë, më i largët se sa vetë prindi, nëse pas nëse do duket diçka normale që do vi një judge X, edhe do më preki aty sepse më prek në nëmë prek ky, më prek aji më tezja halla. Nuk ka privatësi. Nuk ka privatësi, do dhe në është këpjet. Jo sepse na bën që ti jemi më të ftohtë. Jo, thjesht do marrim leje edhe për ta puthur fëmijën, s'ka një gjë të keqe sepse është fëmia jote, nuk është prona jote. Ti do marrësh leje, mund të puthi mami pak, mund të mos duash, sepse edhe në problematika në qift në ndonë që jo, mos më prek, nuk dua tani, nuk dua të më puthesh tani dhe është diçka shumë normale. Kur është mosha ideale që duhet t'ja shpjegojmë fëmijës edhe si duhet t'ja shpjegojmë që ta kuptoj drejt? Për t'ja shpjeguar me fjalë do ndodhin nga mosha 5 deri në moshën 7, por për t'ja shpjeguar me gjithë veprimtarinë që mund të bëjmë ditore, që nga lindja. Që nga momenti që ne nuk do lejojmë që tjerët vinë të puthin nga fundi rrugës, ua, sepse që nga një fëmi i ëmbël, shumë i ëmbël. Fëmijët janë të ëmbël, pa diskutim, por edhe ata ka një mendim base nuk do që ti ta prekësh. Dhe mua më ndonë që vinë në zyrë, që do më thënë vinë të kapsira ime, dhe unë prap e respektoj dhe lejoj fëmin që të afrohet aji në që se ndonë, që se nuk do unë do mbaj teritorin tim. Dhe do e afrojmë base me ndonjë lodër, do i flasë, do vish pak të tetat lozim bashk? Po jo, në që së shqo dhe respektoj jon, nuk dhe marrë me zorë, hajde ullu tani se duhet bëjmë terapin, jo, nuk mund të është. Ka shumë prindër që mund të kesh kuptojnë këtë pjesën e të respektuarit pohon ose jon e fëmijës. Ku që ndronë kufiri të respektosh ose të imësosh fëmijës distancën ose kufirin personal apo të mos qenurit i lastuar? Tani, në momenti që ne më marim një përgjegje që jo nuk duat më puthesh, është diçka që i takon trupit ati dhe është vendimi ati, është emocioni ati dhe a i nuk djetë gati, në këto momenti për shumë të afrohet me ty.
siç mund ndodhi me çdo person. Kjo nuk është pjesë llastimi, po është pjesë respekti, do thoj. Pjesë e llastimit është kur ti thua, për shembull, do futemi në dyqan, do blejmë një gjë, dhe fëmia thotë jo, atë po nuk është kjo joja, është që ai po kundërshton mendimin tënd. Dhe aty je ti që vendos kufirin dhe thua, jo, unë të kam thënë do blesh një gjë dhe pik, mbaroi, domethënë. Aty është pjesë e disiplinës më shumë sesa është pjesë e kufirit. Dohet të ndaleshe pak tek benefitet ose përfitimet që mund të ketë një fëmijë ose dhe një i rritur që në një moshë madhore ose adulte mund të filloj të mësoj dhe të respektoj kufirin personal. Benefiti më i madh është pjesa e vetvlerësimit, vetbesimit, do më thënë që është në një, themi, në një nivel adekuat, sepse ti e di çfarë ja lejon vetes të bësh me të tjetrin dhe çfarë ja lejon atij tjetri bëj me ty. Do thënë, në momentin që ti e di qartë këtë listen, se çfarë dua unë dhe çfarë bëj unë dhe nuk e respektoj atij tjetrit, atëherë jemi të qartë që ti di një kufir personal dhe me ty nuk mund të ndodhi të tipi që vinë dhe të shtyn padashje, vetëm ty në autobus. Sepse kjo gjë ndihet edhe mes kafshëve. Për shembull, unë jam një person që nuk e si dua shumë afër kafshëve. Domethënë, por momentin unë respektoj distancën që ai ka dhe në bazë të energjisë, në bazë të aromës, të hormoneve, edhe për shembull qend e ndjen këtë pjesë që unë qëndroj këtu, nuk të ngacmoj, as nuk të kam frikë, por nuk të afrohem. Edhe nuk të dua afër. Dhe është ajo pjesë që respektoj nga të dy anat. Momentin që ti ke frikë, do ta prekësh, do ta ngacmosh, normalisht që është refleksi që ne edhe mund mos dojë. Domethënë, në njëti zakone kemi edhe ne, edhe kafshët, edhe gjithë bota. Ky fenomen mos respektimi i distancës ose kufirit personal është vetëm në Shqipëri apo është fenomen dhe i Ballkanit? Fenomeni i Ballkanit do thoja, unë se kemi shumë tradita, shumë gjëra cilat nga ana kulturore nuk na lejojnë të vendosim ndonjëherë pjesën e kufirit. Çfarë është kjo? Është për shembull ajo pjesa që neve na mësojnë që në fëmijë që ti duhet ta respektosh të rriturin. Pavarësisht që ky rriturin nëse pas nëse ti mund të jetë duke lënduar, mund të jetë duke tentuar të bëjë ndonjë gjë me ty, dhe vetëm ajo ideja, ai stereotipi që ti duhesh injektuar që duhet ta respektosh, ti ndrydhesh. Do të thënë, nuk të është mësuar që pavarësisht që ky rritur mund të jetë xhaxha i yt, mund të jetë gjyshi, mund të jetë dikush që po bën diçka kundër teje fizikisht, ti duhet të reagosh. Nga duhet ta nisim? Kush është starti i parë që me këtë po vendos kufirin tim personal dhe duhet ta respektoj? Nga do ta nisim duke respektuar ne veten tonë në radhë të parë, duke patur një besim të plot në vetvete, duke ditur se kush është ajo pjesë e kufirit tënd, çfarë do ja lejosh të ndashme të tjerë dhe çfarë jo. Kjo është pjesa më e rëndësishme. A lejon një këshill për të gjithë teleshikuesit? Një këshill, mundoni të thoni jo në qoftë se juve po ju jap një emocion negativ ajo ndjenja që ju po ndjeni, ose ajo kërkesa që ju keni nga një person, në qoftë se ju thoni jo, duhet të vështirë një herë, dy herë, po herë në tretë, herë në katërt, do e bëni dhe do ndjeni mirë për veten tuaj, sepse po e mbroni veten, po ja lejoni vetes ta duani veten. Aliona, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe të gjithë këshillat që na dhatë. Faleminderit shumë për ftesën.